foto, zemra mi mëgjesi. Mëgjesi Aldo, mi mëgjesi tjetëve, i vizuar me një mëgjes që është pak i vrejtur, ndo njërë dhe le dhe tjeli, po me pak momente dhe i gën pra, por temperaturat kanë rënë gëgjato, me sa në krasi me ditët e tjera. Jo ndo i gjemadhe, por ndo një zakovendu e let, apo ndo një jaket, apo ndo një bluzë më të gjata, tani në mëgjes edhe duhet. Kushe e ma pasaj për zotë. Po, dhe pasaj, kur vjen drejka, duhet ta heqim, se të bësh shumë zezë, dhe kështu nuk gjem do të kararë. Mbrëmja është më vonë në Shkovë, do me thënë, dhe në orën një apo dytë natës njësit kanë qenë në sesë duke festuar. Që ka nukë? Sepse isha jo ndesja dje, do me thënë, edhe fitoj ekipi onë. Ishte një ndeshje në Tiranë, në fakt mes Shkodrës edhe Korçës, edhe nga që ne fituam, morëm kupën, ne sigurisht bëmë edhe festën pastaj në për qytet. Çfarë luajt basketbol, voleybol, çfarë luajt? Futboll ishte. Aha. Po, ishte futboll. Tjetër se më çka? Pastaj interesante ishte fakti që një djalë ka shkuar nga Shkodra me biçikletë deri në Tiranë për të parë ndeshjen. Sigurisht si një herë një kohë në fakt, kur nuk ishin kështu makinat edhe njerëz të shkonin me bicikleta nga do, kështu e ka testuar edhe ai vetën edhe ishte diçka shumë e veçantë, le të themi, të bësh rrugën nga Shkodra në Tiranë me bicikletë. Sigurisht që është interesante në ditët e sotme, ku njerëzit preferojnë vetëm makina dhe gjërat kështu të shpejta. Okej, okay. Sa i ta kuptojmë njerëzit, okej. Okay. Ai e di. Po, shefi kjo dynja.